Çka është jeta? Çka është rëndësia e jetës dhe kuptimi i saj? Me kuptimin e jetës janë ballafaquar dhe marrë shumë studiues të lamive të ndryshme shkencore dhe teologjike, por një definicion i cili e shpjegon kuptimin e jetës nuk është gjetur. Sipas mendimit tim, kuptimi i jetës është kuptimi të cilin ti i dhuron jetës. Ne të gjithë dëshirojmë të jetojmë, mirë po, çka do të thotë kjo konkretisht? A është jeta vetëm të marrim frymë, të ushqehemi, apo të flejmë? Apo është një udhtim me një stacion përfundimtar, i cili kaloi nëpër shumë rrugë të ngushta, të gjera, të thella dhe sipërfaqësore? A fillon jeta që në lindje, apo se pari kur kalojmë në pension? A duhet ta fitojmë ne të drejtën për të jetuar? Jeta është diçka madhështore. Jeta është shumë se sa vetëm një ekzistencë. Jeta do të thotë të jesh i gjallërishëm, të ndjesh jetën, kënaqësinë, të ndihesh mirë, të ndihesh i lumtur, të ndihen dashurinë. Jeta nuk është vetëm vuajtje, mërzitje, lëndime apo thyerje. Nga këto fenomene dëmtuese duhet ndarë. Duhet larguar dhe braktisur përherë. Duhet distancuar nga vuajtjet, rrjedhshmëria dhe pasojat e vuajtjeve. Këto efekte ta kufizojnë jetën dhe ta largojnë mendjen për të shijuar jetën tënde, të cilën e posedon vetëm një herë. Jeto tani kur jeta është e mirë, e qetë, e dashur dhe ty të dashuron, ty të kërkon. Të vazhdosh një jetë të mirë është shumë lehtë, nëse e din se si funksionon ajo. Ne njerëzit dëshirojmë vetëm gjëra dhe veprime të thjeshta, të jemi të lumtur, të shijojmë jetën dhe kohën me familjen tonë dhe shokët të dashurit tonë, të kemi një detyrë, një përgjegjësi, një obligim në jetë dhe të dhurojmë kontributin tonë në këtë jetë si pjesëtar dhe dëshmitar i një kohe, natyrën dhe rrezullin toksor. Ne dëshirojmë dhe të zbrapsemi nga njëherë në qetësinë tonë, të jemi dhe të ndihemi nga njëherë të rëndësishëm, të ndjejmë veten të sigurt, të dashur, të vlefshëm e të respektuar. Të mësojmë diçka të re, të përjetojmë diçka të re, të shijojmë një kënaqësi të jetës, një lumturi të jetës, por nga njëherë dëshirojmë të përjetojmë edhe një befasi apo një avanturë e cila na përkujton se jemi duke e shijuar jetën dhe atë e cila na rrethon, të cilin ne e ndijejmë. Kështu është krijuar njeriu dhe truri i njeriu si një kreaturë super e ndihshme, super inteligjente, fantastike dhe e pazëvendësuar. Qenia njerëzore është përsosshmëria e pazëvendësuar e natyrës, të cilin e krijoi ajo të veçantë dhe të njëhershme. Përmbushmëria pozitive është ajo e cila e bën një jetë të mirë, një jetë në të cilin ne vetë e vendosim se çka është e rëndësishme për ne dhe çka jo. Pambarësia e jetës, si ta kalojmë kohën tonë dhe si të përjetojmë gjërat në jetën tonë. Një jetë plot dashuri, një përmbushje me befasira, me avantura, një jetë në të cilin ne i përcjellim ëndrat tona dhe në të cilat ëndra nga njëherë i realizojmë dhe i përjetojmë. Mirë po, si e kalojmë një jetë të tillë, si e fitojmë dhe e përfitojmë një jetë të tillë? Pjesa dërmuese e njerëzve nuk arrin ta përjetojnë një jetë të mirë dhe përmbushëse, kurse një pjesë tjetër e njerëzve posedon fat dhe aftësi kreative për të shijuar pjesën e bukur të jetës. Është kjo vërtet vetëm një fat i jetës, apo disa e bëjnë të drejtë të tyre e disa të tjerë nuk munden? Nga vështrimi real i jetës, këto që të dyja janë predikatore të pjesërishme që ne të kemi një jetë të lumtur,
Prandaj, bëre ti vetë tër kohën e jetës tënde, beje tër kohën jetën tënde, kohë të jetës tënde. Disa njerëz të vjetër, kur ulen së bashku, i veshtrojnë dhe shiqojnë fotot e vjetra, fotot e rinisë, dhe thonë, kjo ishte një kohë shumë e bukur, kjo ishte një kohë e vërtet dhe e lumtur e jetës sime. Kjo gjë të bën të mërzitur, kjo gjë të bën të hidhëruar, kur një 80 vjeçar thot që fillimi i jetës së tij, rinia e tij ishte e lumtur dhe fotot e tij i kanë mbetur në përshtypje dhe mendimet e bukura dhe pozitive, se ishte periudha kohore e lumtur. Fati luan një rol shumë të rëndësishëm se sa e lumtur është jeta jote sot. Faktorët si koha, kur ti ke lindur, shtresa sociale nga cila je krijuar, familja jote, njerëzit të cilët të duan dhe ata të cilët të dëshirojnë të mirën, koha në të cilin ke lindur ti, të gjitha këto lëvizje luan një rol shumë të rëndësishëm në krijimin dhe formimin e jetës tënde. Ne përshkruam disa faktorë bashkë me fatin e njeriut, të cilin e bëjnë jetën e bukur, por njeriu në vijimin e jetës së tij ka mundësi të shumta të përmirësoj shumë gjëra, të veproj pozitivisht dhe çdo ditë nga pak të drejtoj gëzimin dhe zbukuroj jetën e tij. Asnjëri nga ne nuk e kemi një fillim të njëjtë apo të përbashkët. Nuk kemi një zhvillim të jetës kolektive, një krijim të jetës së ngjashme, por ne të gjithë e kemi mundësinë të lëvizim në drejtim të një jete të mirë, të një jete të lumtur dhe të përmbushur. Mirë po, edhe ai i cili e kishte një fillim të mirë të jetës, i cili e kishte të gjitha kushtet për të krijuar një jetë të bukur, nganjëherë është në gjendje më të keqe se sa tjetri i cili nuk e ka pasur fillimin e mirë, por që krijoi të gjitha kushtet me forca vetjake për ta zhvilluar një jetë të lumtur dhe të përmbushur. Njeriu mund t'i humbë shumë lehtë të gjitha mundësitë e krijuara për një jetë të lumtur nëse nuk kujdeset me tutje për të. Ti mund t'i krijon, t'i formulosh të gjitha gjërat në jetën tënde që ta formon një jetë më të mirë, por nëse nuk kujdesesh permanent dhe me përpikri që të funksionojnë rregullisht, mund t'i humbë prapë të gjitha. Një garancion të përhershëm që ta shijon jetën e lumtur në të gjitha kohrat nuk ekziston. Prandaj, kujdesu mirë dhe kujdesi i vazhdueshëm dhe mundi korrekt të shpërblen me një jetë të bukur. Nuk ka ndonjë recepturë të përgjithshme apo të sigurt për një jetë të përmbushur. Jeta në përgjithësi është shumë komplekse dhe vështirë për ta planifikuar. Mirë po, derisa ti je në gjendje të shëndosh psiqike dhe fizike, ke shumë mundësi çdo ditë nga pak të lëviz në drejtimin e jetës të mirë. Nëse i vën një cilë jetës tënde, të lëviz thjesht çdo ditë nga pak dhe çdo herë më mirë e më mirë në drejtim të jetës lumtur, atëherë edhe do ta arrijnë qëllimin. Si arrihet jeta e gëzuar dhe e lumtur? Çka duhet vepruar që të kemi një jetë të lumtur dhe të përjetojmë gjëra të mira në jetë? Atëherë pra, duhet përmbajtur disa udhëzimave dhe disa rregullorave, të cilat unë mendoj që janë të dobishme për jetën tuaj. E drejta e fatit tënd. Ti ke të drejtë për një jetë të mirë. Ti ke të drejtë të kujdesesh për veten tënde. Ti ke të drejtë të investon në fatin tënd. Edhe nëse fati yt nuk durohet, nuk përputhet me fatin e të tjerëve, atëherë duhet shiquar për një rrugë të përbashkët. Duhet luftuar për të gjetur një zgjedhje mesatare për të dy. Nganjëherë edhe duhet vendosur për gjëra të rëndësishme. Fati i yt dhe rahatia jote ka gjithashtu rëndësi të madhe sikur ajo e të tjerëve. Për ty duhet të ketë bile vlerë më të madhe se sa për të tjerët. Ti duhet të vepron për të kërkuar fatin tënd, ashtu sikur të tjerët dhe brendësia. Kjo është e drejtja e juaj. Dashuria është qelësi i fatit. Në jetë e mirë, një jetë e suksesshme,
është një jetë plot dashuri. Kur unë I dua njerëzit, kur njerëzit me duan mu, kur unë I dua fëmijët e mi, familjen time, kur unë e dua punën time dhe profesionin tim, kur unë I dua hobit e mi, kur unë e dua shtëpin dhe banesën time. Të përjeton sukses dhe fat në jetë, do të thot të kesh shumë gjëra në jetë të cilat I don. Kujdesu për veten tënde. Mësohu të krijon një lidhshmëri dhe ndjeshmëri të thellë me veten tënde. Njihu me ndjenjat tuaja, njihu me gëzimin dhe dhimbjen tënde. Përcjelli, vëzhgoj mendimet tuaja, ndijej nevojat dhe kërkeset tuaja. Vëzhgo dhe mbaj pakës distancë. Mos e humb veten në këto sjellje. Ashtu që të mund të përdor mençurinë, aftësitë e trurit tënd për të mirën tënde. Sepse jeta nuk ka asnjë domethënie nëse nuk dëshirojmë ta ndiejm jetën, ta njohim dhe përjetojmë atë. Të posedon sukses dhe fat, do të thotë të kesh dashuri në jetën tënde. Kështu ti mund ta ndjen dashurinë në jetë vetëm nëse I lijon vetes ta shijon dhe ta përjeton atë. Prandaj, mësoje veten të shijon përjetimet duke I mbajtur gjatë ato me veten tënde. Sikur gjërat e mira, ashtu edhe të keqijat të përkasin ty. Sepse të gjitha këto I takojnë dhe janë pjesë përbërëse e jetës tënde. Vetëm nëse ti I lejon të gjitha këto në jetën tënde, mund të ndjen dashuri shpirtërore. Këto janë detyrat e juaja. Edhe nëse është me lehtë dhe me rehat për ty, mos prit që dikush tjetër të kujdeset për ty dhe fatin tënd. Është jeta jote dhe fati I jetës tënde. Se e ke ti një jetë të mirë apo jo, është komplet në duart tuaja dhe përgjegjësinë tënde. Nuk është detyra e të tjerëve të bëjnë ty të lumtur. Të tjerët janë të zënë me jetën dhe veten e tyre. Merre përgjegjësinë për veten dhe ardhmërinë tënde vet. Mos prit ndihmë nga të tjerët derisa ajo të arrin, por ndihmoj vetes. Fillo që nga sot për ta bërë jetën tënde më të mirë. Mos prit derisa të kalon në pension, derisa të dalin fëmijët nga shtëpia ose derisa të ndryshon bashkëshorti apo bashkëshortja jote. Mos prit derisa të bie stresi në punë apo të ndryshon vendbanimin. Mos prit, fillo tani, fillo sot, edhe nëse vetëm pakës është. Që shtyn punën e sotit për nesër apo me tutje është kundërshtari më I madh I një jete të mirë. Prandaj, punën e sot kryaje sot dhe mos e le për nesër. Nuk ke nevojë të kryen punën të tërën sot, por fillo sot dhe krye një pjesë të punës edhe nëse është pakës, por kjo ta lehtëson jetën. Shtarton nga pak. Shumë njerëz mendojnë dhe kanë ndjenjen se nuk mund të ndryshojnë asgjë në jetë. Por e sigurt është se çdo njeri nga ne mund të ndryshojë shumë gjëra në jetën e tij. Pa marrë parasysh se a jeni 20 apo 80 vite I vjetër. Mëse miri, fillo me gjërat e vogla. Përmirësoje jetën tënde çdo ditë nga pak, se pakon 1%, dhe pas 100 ditësh e ke përmirësuar jetën tënde në 100%. Duhet të kupton se si mendoj në këtë rast. Shumë hapa të vegjël formojnë hapa të mëdhenj dhe kështu sjellin përmirësime në jetë. Receptura ime është çdo ditë nga pak ndryshime pozitive për gjëra të mëdha dhe afatgjate. Mendo. Ndoshta nuk e ke idenë fare se çfarë dëshiron ti të ndryshon në jetën tënde dhe të bën më mirë se tani. Mirpo, këtu mund ta ndihmon mençuria dhe koka jote nëse ti e pyet atë. Truri dhe koka jote dëshirojnë të pyetësh, dëshirojnë të dinë se çfarë ti kërkon. Pyete veten, bëri vetes pyetje me vend dhe sipas kërkesave tuaja, për shembull. Çka dëshiroj unë të kem më shumë? Nga cilat gjëra dëshiroj të kam më shumë? Të kam shëndet?
të kam më shumë fitness, abëntoja, të kam pasuri, të punoj me pak, të kam punë me pak, të kam qetësi dhe pushim, të kam autoritet, cila është ajo të cilën dëshiroj ta kam dhe më mungon mua. Çfarë ka shkuar mirë me heret? Si i bajnë të tjerët këto gjëra me mirë për të cilat unë kam nevojë më shumë? Si mund të kuptoj me mirë? Ku mund të mësoj si të veproj me mirë? Ku mund të filloj unë tani me lehtë dhe ngadalë? Çfarë mund të bëj unë sot? Ku të filloj dhe të mos mërzitem? Mendo dhe pyet. Këtë gjë e bën truri jonë shumë mirë. Prandaj, përse nuk e shfrytëzon këtë aftësi të kokës tënde? Nuk ka siguri në jetë. Ne dëshirojmë të kemi siguri në shumë raste, si për shembull, dëshirojmë të jemi të sigurt se kjo rrugë është e drejtë, të cilën ne vazhdojmë. Ne dëshirojmë të kemi siguri që partneri i jon tani është i vërtet dhe jo i gabuar. Që ne kemi marrë vendime të drejta. Ti mendon se duhet të kesh një siguri para se të vepron? Jo, nuk ka siguri në jetë. Se a ke vendosur mirë apo keq, këtë e kupton vetëm pas aktivitetit, pra e kupton ma vonë. Prandaj, fillo veprimin tënd çdo herë para se të ndjen siguri. Mos e prit asnjëherë sigurin, sepse atëherë do të pritesh gjatë. Gjërat mund të ndryshojnë në çdo rast për të mirë dhe për të keq. Prandaj, vepro gjersa është çdo gjë në rregull dhe ti ke përparësitë tuaja. Gjeje veten tënde. Ne të gjithë kemi nevojë për detyra dhe obligime. Kemi nevojë për një pikë përqendrimi në të cilin orientojmë dashurinë tonë dhe veprimet tona. Ne kemi nevojë për diçka, për një detyrë apo obligim, për të cilin dëshirojmë të zgjohemi nesër dhe të kryejmë me kënaqësi të madhe. Nëse ti nuk e din ende çfarë të mungon dhe çfarë detyre e pëlqen, atëherë fillo menjëherë ta kërkon. Mund të jetë kopshti për të punuar, mund të jenë shtazë shtëpijake si lopa, kali, mund të jetë një hobi, një shoqat, një iniciativë, një punë bamirëse. Kërkoja aty ku ka nevojë për ty dhe ndihmën tënde. Gjeje atë detyrë e cila të dhuron dashuri dhe ti mund të dhuron forcën dhe kontributin tënd. Kujdesu për veten tënde. Kujdesu që të kesh forcë dhe energji të mjaftuar. Kujdesu që të funksionon trupi yt mirë dhe drejt. Kujdesu që të jesh sa më i shëndetshëm dhe i freskët. Ashtu që të ndihesh i fortë, vital, me plot energji. Ushqehu mirë dhe shëndetshëm. Ashtu që të ndihesh mirë, pusho dhe fli mjaftueshëm, lëviz mjaftueshëm dhe mos harro të kujdesesh për shpirtin tënd. Mos harro nganjëherë që ta liron edhe shpirtin tënd nga ngarkesat e panevojshme. Në jetë e mirë është edhe një jetë e vështirë dhe për këtë duhet të kesh forcë. Të pëson humbje është normale në jetë. Kur tentojmë të përmirësojmë jetën tonë, nganjëherë edhe mund të rrëzohemi dhe mos të arrijmë qëllimin. Këtë duhet ta pranon se nganjëherë është normal në jetë, të mos shkojnë punët sikur ne dëshirojmë dhe sikur ne planifikojmë. Nuk do të ishte normale sikur mos të merremi në thuj ndonjëherë dhe të rrëzohemi. Kjo ndodh shumë rrallë, por ka ndodhur nganjëherë dhe ne jemi ngritur prapë dhe kemi vazhduar rrugën tonë. Është normale që në një rrugë jemi rrëzuar disa herë dhe kemi pesuar disa herë, por prapë jemi ngritur dhe kemi arritur cilin. Nëse peson ndonjëherë dhe nuk shkojnë punët sikur janë planifikuar, pranoje dhe thuaj se është normal dhe këtë e kam pritur. Pra, zgjohu, pastrohu, shëroj plagët, lëndimet dhe drejtoju prapë cilit tënd. Rregulloje kompasin tënd, grite kokën lart dhe vazhdo rrugën tënde me tutje. Së bashku është më mirë. Duke marrë parasysh gjithë këto koncentracione për veten tuaj dhe të gjitha këto detyra, një nuk
guxon të haron. Ne, njerëzit, kemi nevojë për njerëzit tjerë. Neve kemi nevojë për njeri tjetrin. Nëse nuk do të ishte dikush në botë që të gatuante apo të kultivoj pemë dhe perime, ne nuk do të kishim gjë për të ngrënë. Ne kemi nevojë për njeri tjetrin. Të vetmuar nuk do të kishim mundësi të mbijetojmë. Prandaj, ne kemi nevojë për të tjerët, të bisedojmë me të tjerët, të dëgjojmë të tjerët, të na dëgjojnë të tjerët, të këshillohemi me të tjerët, të na qetësojnë bisedat, të diskutojmë me njëri tjetrin, të diskutojmë dhe të marrim ide të mira nga njëri tjetri. Çdo njeri në jetë ka njohuri të veçanta për diçka të cilin tjetri nuk e njeh dhe kështu shkëmbehemi njëri me tjetrin. Ne kemi nevojë për njerëzit të cilët na përqafojnë, na ndihmojnë dhe na përkrahojnë dhe t'i kemi pranë. Ti ke nevojë për tjerë dhe me rëndësi të tjerët kanë shumë nevojë për ty. Prandaj, kujdesu për të tjerët dhe dhuroj mundësi të tjerëve të kujdesen për ty. Këto ishin 12 udhëzimet dhe rregullat e jetës. Mund të them se nuk e janë shumë të lehta, por nëse i përmbash dhe i fut në brendësinë e jetës tënde, i lexon shpesh dhe i ndjen me jetë, atëherë jam i bindur se jeta jote do të bëhet më e mirë dhe me këtë fati dhe lumturia jote do të zgjohen dhe shumohen në jetën tënde.